Mirë mëngjesi dhe përshëndetje për gjithë shikuesit të Radio Televizionit të Kosovës. Mirë se u takuam edhe sot në emisionin 2 ditë ku si çdo herë shtunëve dhe të dieleve jemi bashkë nga ora 10. E sot kemi mysafir mjaft interesant si dhe storie të ndryshme. Po pa humbur kohë, po e filloj emisionin me mysafirin e parë për ditën e sotme, është një vajzë shumë e zonja. E kemi këtu Mimoza Sulejmanin, e cila me profesion është arkitekte, që më pëlqen më tepër si profesion. Është arkitekte në kabinetin e kryetarit në Komunën e Prishtinës, më saksisht zyra për rigjenerim urban. Mirë se erdhe, dashur. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Mirë mëngjes për gjithë shikuesit të televizionit. Faleminderit edhe ty që erdhe sot, pavarësisht punëve që e di që i keni, sidomos e keni një ngarkesë, po besoj të jashtëzakonshme aty. Sidomos tash në fund vit duke u përgatitur, po çka ma mori vëmendjen shumë kjo emri i zyrës për rigjenerim urban. Atëherë, një historik të shkurt për zyrën për rigjenerim urban. Zyra për rigjenerim urban është themeluar në mandatin e kryetarit Ahmeti, në kuadër të kabinetit të kryetarit, e cila i trajton shumë tema që lidhen si për shembull me rigjenerimin e hapësirave publike, krijimin e parqeve, qendra të mjekësisë familjare, projektimin e qerdheve, dizajnimin për akull në verë dhe verë në dimër, ose si që quajmë tregu i fund vitit, të gjithat janë projektuar nga zyrja jonë, një zyre që është e përbën prej 6 arkitektave të rinë. Perfekt, po rigjenerime i këtyre pjesë, sa është e letë dhe me kalimin e kohës, kur e këthen kokën nga Prishtina dhe i shetë gjithë këto punë që i keni bo personalisht dhe të Mimoz, sa je knaqne? Atëherë, për mu fillimi ka qenë shumë i vështirë se prej një sektori privat, të vesh një sektor publik është diçka krejt tjetër, do më thonë është komplet diçka tjetër. Se bremim se thonë ma letë është me punu në publik, falë të kujo. Në varët është prej njerëzve, onë si person jam shumë energjek, edhe nuk mu nëse më byllë dikush me një zyre dhe më thurë rritetore dhe me najtë këtë, unë vish nuk mëj. Kështu që arkitektat në përgjësi kështu janë, besoj kështu janë, se nëse kemi artista, do më thonë është arti i pesë arkitektura, do më thonë është artin e ingjineri. Kështu që puna jonë është gjithmonë në teren, është atraktive, mund është me kryu gjanat bukra me profesionin tonë, nuk është nështëta... Një profesori imi, e citova mbrame dhe në rjetën tim sociali, një profesori imi thojke gjatë studimem, nëse e përfundon arkitekturën, një me 100 profesione. Unë nuk i kumë besu në atë ku, po tash po e shë që po, nëse projekton qendrat mjekësis familjare, duhet me lujtë rolin e një mjeku, duhet një infermieri, pacientit dhe arkitektit. Për me ditë saksisht qka duhet. Do me thunë, nëse e projekton pjesën e emergjensës, ku e thrasim në ndimën e shpejt, atëhere duhet me pos shpejtësin, duhet me pos shumë letë të qashme për atë keren që i bon, do me thunë, kështu që duhesh më marrë me shumë analiza. Nuk është gjithë shka që ka shihet si përfundem, edhe njerës kur t'i sho edhe bëj raportin gjdo vit, e bëj raportin vjetor, kur t'i sho që njerës në përqytet thujnë s'keni bo kur gjo, më du më u të ranu. Tregoj njerës që keni bo me mund, që ke bo t'i tregoj njerës në Sena Edina. Nëse për t'i shka mburna në këto 8 vite të mandatit tonë të Shpend Ahmetit, unë mburëm me objektin për autizm dhe Down syndrome, i cili për herë të parë në rajon do të ndërtohë, është duke përfunduar, e kemi lokacionin në Kalabri, të këqerëja, cicerimat, aty të stacioni e autobusve, kur e ko marë me shumë skepticizm në fillim, sepse ne në universitet nuk i mësojmë objektet sociale. Atëherë është dosh një kohë gogja e madhe për me marë dhe me hullumtu për si projektohet, dhe më thonë, një objekt për këtë kategori, që është autistët janë shumë specifik edhe ku marë me shumë përkushtim dhe në atë kohë e patëm hapë një konkurs vendor, jo ndërkomtar, por e kemi anullu në fond, sepse arkitektët kosovar, disa e këshin projektu si qerdhe, disa e këshin projektu si spital, a i në fakt nuk është as qerdhe as spital, me ndimën etikës turke, e kemi pas një takim të rastësishëm me ata për parkun e qytetit, edhe ju kom të regu që në kam pyt një ndër punë të zyrës juve dhe kabinetit, qka jeni duke e bo, unë i kom thonë që jemi të e shkru dëtyrën projektu se për objekte në autizmit dhe Down syndrome, ata më kanë të regu që n
në konja të Turqisë është objekti më i madhi në Evropë, është 20.000 metra katror. I kom lut ata unë bashkë me kryetarin Ahmeti që të shkojmë dhe të vizitojmë, edhe e kom po që e ka një objekt gjigant edhe kom po që shtrajtojnë ata fmi, edhe aty kemi thonë pse fmi tonë Kosovar të mos të kënë të paktën një të katërtën e këti objekti. Atëherë kryetari Ahmeti me shumë dashuri edhe për kushtime e ka marrë këtë objekt, tashmë objekti është drejt fundit. Drejt fundit edhe çka po pritet me qenë se do të ndrohet gjithçka saj për këtë politikës që fatkeqësisht mvarim i shpesh nga ajo, do të shkoj drejt finales objekti dhe t'i arrim. Në mandatin tonë nuk përfundon, sepse kam mbetur edhe inventarizimi i objektit, po kështu puna e vrasht dje e kam përfundu edhe liftin, e kanë gjitë edhe liftin, dhe më thonë objekti ka dojtë shumë interesant, aty do t'jetë edhe një restorant, ku fëmijët me Down sindrom, o qoftë edhe të rriturit, të punojnë aty, dhe të gjenerojnë të ardhura për punët e tëre që i kanë, si që dini edhe jo, bëjnë ata shumë kartë të lina, e kanë edhe linjen e mjaltës që e bëjnë, edhe shumë gjana tjera të lezeshme, qka është interesant që edhe prind jënë shumë të gëzum që ka me ardhë edhe abaterapia për fëmijët me autizm, që është shumë e kushtushëm, është logopedi shumë i kushtushëm, edhe një shoqe ime e ka djalin autist, edhe kom pas një takim privat, edhe më ka thonë që minimumi 500 euro në mujt kushton. Kështu që tash fal ndihmës që na e ka ofru Tika, fal kryetarit Ahmeti, objekti tashmë ka me qenë në dispozicion i gjithë qytetarëve të Prishtinës, po pse jo dhe të Republikës Kosovës, sepse kjo ne që jemi duke bësh nivelin komunal, atëherë unë bëj apel që të bëhet edhe niveli qendror, të kemi një qendër akoma më të madhe se duke i kontaktu prind e shesë sa shumë fëmijë ka me autizëm në Kosovë. Është të shqetësuese. Është një numër shumë i madhe dhe ne si qytetar të Kosovës, çka mundemi me bo ndërkohë të informohemi rreth këtij objekti, ndoshta vizita të ndryshme, pse jo socializimi i fëmijëve, socializimi i fëmijëve them, që janë normal të socializohen në një ambient të tillë. Atëherë ajo ka me shkon një qëndrim ditor. Në fakt është qëndrim ditor, ku ata shkojnë, takohen dhe marrin terapitë nevojshme që i kanë, sepse shumica prej tyre kanë ngjecje edhe në të shprehun, ku ato është logopedi, është psikiatri, edhe është një gjë shumë e mirë, se ka orë një profesor shumë i njoftur në botëror, i cili i ka trajnu gjithë psikologët dhe logoped, e ka organizu Tika bashkë me komunën, kemi qimë bashkë financem, që të gjithë logoped dhe psikiatrët dhe psikologë që kam pas dëshirë më u certifiku për këtë spektër që si është autizmi, kam pas mundësi për më u trajnu, tash më kjo ka me funksionu, nështë ta mund të thëmë nështë ta si qerdhe që i kemi me basë komunikitet, do me thonë mu menagju prej bordit për i prendve, po me konë në ombrella në komunës, është një risi shumë e madhe që është bo tashmë në Prishtinë. Perfekt, sidomos kur e dina që në shumicën e qerdheve në Kosovë, këta fmi shumicën e rasteve i njërohen. Ta vetëm duhet me i dosh. Nuk pranohen, duhet me jap dashni, sepse autekët janë fmi super inteligent, janë njështë super inteligent, po duhet me ja u zhvillu. Ka të mirë që janë në piktur, ka të mirë që janë në matematik, në fizik, ne vetëm duhet me i dosh. Perfekt, shpresoj që kushdo që do të vijë tashmë në komunë, me qenë se jemi nesër në prag të zgjedhjeve për kryetarin e ri të komunës së Prishtinës, mos ta zgjat shumë këtë punë dhe të vazhdoj me ritëm të njëjtë. Po tashmë janë marrë vendimet, nuk e besoj që nuk ka arsye që kjo me u ndërprej, se tashmë veç i ka konturat gjithat të qitura, të finalizuara, vetëm duhet me e rifunksionalizu, do më duhet me funksionalizu, në fakt me i marrë stafin, me zgjedhë stafin menajgjmentin, gjitha tjerë në gati, kushdo që të vjenë, i ka shumë sene ofre. Zakonisht në rrjetet sociale në për media, komentohet shumë një pjesë e bugjetit prej 50.000 euro, që e falem dhe ma erët, po, përderi sa në Prishtinë ka njerës të cilët jetojnë në kushte shumë të vështira, kësha pas qef me komentu këtë pjesë me ty, mi mozë me qenë se je pikresht aty në bërthamën e këti projekte. Në faktu njëm edhe asambleisë në kuvendin komunal, tashmë në përfundem, në shkuarje. Në shkuarje. Fjale ke e ronë që kjo është shkuarje. Në shkuarje, apo, gjdo fillim e ka një përfundem. Kështu që
në shkuarje. Gjithmonë, kur të vjen bugjeti për me votu bugjetin, komu diskutu qof prej kuvendit asamblejzve, qof prej qytetarve që unë e shodhe në për media, kur i pysin si po ju duke dekorimi qytetit, shumisa prej tëre thojnë, po bugur është veç 50.000 euro shumë bre, shumë janë 50.000 euro me haxhu, kur njerëz nuk kanë me hongër. Atëherë, ekzistojnë dy drejtori. Njëna është drejtoria për kulturë dhe tjetër është drejtoria për mirëqenie sociale. Do me thonë, bugjeti është i ndonë. Pse mos të kemi edhe diçka bukur në kryeqytet? 50.000 euro, janë, kur t'i thuj si numër, janë shumë, por për me bëni dekorim, janë mjaft pak. Po shkojmë, po e shojmë Shkupin, Beogradin, Selanikun, këto gjitha kryeqytetet që i kemi për rreth, mos shkojmë në Vjenë, ose në Londër, ose dikun tjetër, çfarë bugjeti është për ndriqimin? Edhe unë jam mjaft i lumtur që vjet kanë shkruajtur shumë gazeta, qoftë ato franceze, italiane, kanë marrë si shembull dekorimin ton me një buxhet kaq të vogël, kaq të vogël. Do të thonë, ne jemi mësu me kursy, me gjenë shumë ngushtë, edhe unë mundu me bëj diçka mirë. Se kur ke shumë buxhet, me bëj diçka mirë nuk është e vështirë. Me lejo ta theksoj që drejtoria mirëqenies sociale çdo ditë shpërndon për qytetar që nuk e din, shpërndon shujta falas prej 300 deri në 400, shujta ipët në qendrën për të moshuar që e kemi në lagjën Top Hane dhe në Aktash. Do me thonë, gjatë ditës është qendrim ditor për të moshuar, në mramje shëndrohet në kuzhinë populore. Kështu që për njerëzit që nuk e din, por rase sociale e din, se unë kom punu nën muj ditë si vullnetare, kom shku dhe kom shërby për ata persona. Do me thonë, ne ju kemi ofru, kështu që ka për të gjithë ballë, veç duhet me ditë me menaxhu buxhetin. Sepse ekzistojnë në komunën e Prishtinës, në listën që e kemi marrë nga Drejtoria për Mirëqenie Sociale, ekzistojnë 1600 familje që janë me asistencë sociale. 800 i kemi në kodrën e Trimës, 800 familje në kodrën e Trimave, prandaj qendra në Top Hane, që është qendra për strejmore për pleq që rrinë gjatë ditës, domethënë qendrim ditor për të moshuar, aty në mramje shëndrohet në kuzhinë popullore. Besojmë që ju kësha propozu që me shku në i herë me bodhë, ndoshta dhe na historie dhe me vizitu vetë dhe me posë sa një është i knoqëm kur t'i jep buk dikojt. Ne kemi themeluar edhe si ndërmarje kuzhinën qëndrore, do me thonë kuzhina qëndrore ushqimin e pregadit për qerdhet për fëmi dhe për kuzhinën populore që më tash që 3 vjetë kemi themeluar dhe qytetarët pse jo ta ke një shuj të ngratë gjithë donatë. So, mirë, jemi shumë interesant si popull, e kemi qef me pa shumë ndryqim, po këne edhe ankohemi pse ka ndryqim. Po kjo është dhe për... Kjo ka ndodhë vitin e kaluar, është komentuar mjaft shumë kjo vit. Në shumë vite, është viti i 8 me radhë që zyrja jonë e dizajnon komplet sheshe. Do më thonë, shumë njerëz, shumë u përfol kjo 50.000 euro. Qaqë shumë u përfol, thu që i komuna u mjetëve që ato 50.000 euro. A këne nuk e përmen kërkosh, nështë apë se mirëqenia sociale ka ofru. Do më thonë, 1.000.000 euro janë për subvencione që ju japën OJÇ-jave të ndryshme, personat me asistencë sociale. Ju e dini, na keni ndjek gjatë pandemis, sa është ndihmu, më lejoni t'i falemderoj dhe gjithë pronarët e kafeterive në Prishtinë që vullnetarisht kanë ardhur dhe kanë shpërndarë ndihmë me neve gjatë pandemisë që s'ka qenë lehtë, sepse nuk kemi ditë Covidi, çka është Covidi, që tash natyrisht që po e dimë edhe po kemi frikë, po mfillim. Kemi qenë një grup i vogël në kabinetin e kryetarit që jemi mobilizu, po falë shumë qytetarën vullnetit mirë, në kemi shpërndon ditje, nështë ta 400 familje, 500 në ditje, i kemi shpërndon edhe një ndim të jashtë zakonshme e ka dhonë edhe ndërmarja publike banesore, të cilët e kanë stafin teknik e kanë angazhu dhe me veturat e tyne, ju kemi dërgu gjdo din baza ditore njerëzve, në atë ku u bënëm gjithë rostë sociale. Definitivisht. Sepse undalën shumë punë, shumë njerëz të humbën punën, kështu që unë e kur të mendoj, thëmë njerëz që nështëta nuk e kam bredhe në nëshpip se mësë me posë në shesh. Dhe më thonë, muin me shku me bua një foto, mu knaqë, nështëta... Dhe ju rasisht në bushet sheshe për t'i parë të zbukurime, për me knaqë synin pak, ndreqët bre disponimi, besa kur shë gjallë një pak me një qytet? Vitin e parë, kur pa të më fillu, me mendu qësh bohët dizajni, se më thonë, drejta nuk kom, në herë përveç shpis tam, nuk kom bu në i dizajn tjetë. Kjo edhe dekore për mlenda. Të e bo një reklam, që kur ta ke mendu në njerë për hapin e një biznesi. E pa ta menu
para se me fillu në komunën e Prishtinës, po komunën mi prish gjithë planet që e kisha kështu private. Dizajnin, nuk e dëshëm fillim, e kemi gjithë një letër të barë, të më thonë, zëshëm asë qka është para masa, asë para logaria, asë që zë logaritet një bredh, asë sa topat bredhit shkojme një bredh, asë sa duhet me qenë bredhi i nalt, të më thonë, këqyrën proporcionet me shesh. Një vetë edhe kemi eksperimentu, nuk e kemi bo ato portale dhe bugra që po e isheni, po po ato vendos me i bo me ngjyrat e Prishtinës, kaltër të barë, të më thonë, kaltër ta është gjyre ftoft, e kemi po që kemi gabu, se nuk buhë. Si dhe mos përfun vetë. Po, përfun vetë, edhe tash në kryeqytetin tonë, vetëm se muaj me thonë që 80% e dekorimit është montu. Këtë vitë kemi fillu ma herët, sepse e kemi pasur një kontratë... E kemi edhe ndalje disa pamje nga regjia. Po, e kemi pas në kontratën kornizë, që është një ndim shumë e madhe, qka është për njerës që nuk e din që është kontrata kornizë. Kontrata kornizë mundet, në ka e prokurimi një dritë jeshile dhe ka thonë për 3 vjetë mundet e me bumë me një kontratë, sepse krejt e dim kush merret me prokurim sa është e vështirë prokurimi. Në vitet që jemi vonu, nuk ka qenë fajn, është ai komunës, po e ankesa, vjen e operator, ankohet pëse nuk e ka fitu të nderin, atër shko në OSHP, OSHP e minimum 30 dit e ka për shqyrtimin e ankesës, edhe ne kemi pas rast që 20 dit e fundit, veç i kemi ndjes dritat. Do me thonë, tradicionalisht e kemi bo që një djetorit në gjenë dhe ndryshumë gjithë qytetin, por si vjetë është një kërkes tjetër. Është një kërkes tjetër që dritat, pasi i kemi, du më thonë, ka përfundu se me thonë 80%, e që dritat të ndezën më herët. Mirë po, aktivitetet do t'jenë nga data 10-orë. Nga data 10-orë, perfekt. Po sa ka ndiku pandemia në dekorimin e sheshet nga viti kaluar, ka qenë një përvoj këtë ndryshë për juve? A keni qenë skeptik rreth gjendjes së pandemis dhe nevojës së njerëzë që janë akuma duke pritur një dritë, një zbukurim që ta ngrohë shpirtin me një farë forme për ta me... Po, vitin e kalum, edhe ne si kabineti kemi pos disa herë shumë takime, edhe pse kontratën e keshëm gjithka gatshëm, se ne para pandemis, ne si përfundon janore, do më thonë, hekën dekorimet, na fillojmë me ndu që shko mu dukë viti ri, për shambull si këtë ras për 2022-ën, që shko mu dukë, kemi qenë shumë skeptik, kemi pyti KSHP-n, kemi pyti Ministrinë Shëndetësisë, që është ndikon, dhe më thunë, ka posën për televizionet debatet ndryshme me mjek, me psikolog, edhe për mu si arkitekte, për vjetë e murëm riskon dhe i ndezëm dritat. Dhe më thunë, po të njerës ka posën një pozitivitet të jashtë zakonë shumë. Dhe më thunë, njerës janë jashtë zakonisht të ljumëtur, sepse e shishin një dritë në fund tunelit, sepse pandemia gjithve nga ka trishtu. Sidomos në fillim që nuk e dëshim ishte shumë e panjoftur, jo të nepën gjithë botë. Ajo ato rrugë të thota, pa njerëz le e modrita, ishen të trishtushme për neve që kena punu edhe në pandemi. Po, na që kemi punu në pandemi, e dhe një edhe vetë, kur kemi kalu ka sheshe. Horor. Në më dhunë, kur trishtem, u konë se për filma horor, që bu thu, po, kur vendosëm e indes dritat, pa këto shtëpizat që e kemi pritën shesh, që e bojmë gjithë do vjetë këto aktivitetet, tregun e fund vitit, pa ka qenë më e zbet, natyresht, por ne jemi konsultu edhe me IKSHP-n. Fatmirësisht, këtë vetë, djek ishën duket 0 vdekje, numri është i vogër, shpesej që nuk do të rritët pas pushotës numrat nuk do të rritën. Ne kemi vendosë, ne shtëpizat, si që po e shefni edhe në transmitim, shtëpizat vetëm i kemi vendosë, gjithsej në, kësaj rrëdhe kemi vendosë që festivali, du më thunë, aktivitetet të jenë kryesisht në sheshin Skënderbe, përshka këtë distancës, që sheshin është në hapsirë ma e madhe, dhe të kemë distancë, i kemi lonë shtëpizat prej një dhe një metrë e gjysë distancë, dhe kjo është diskutu shumë rana për mrana kabinetit, por atër të gjithë njerë që vinë me festu, ju shalu të vakcinum edhe me maska. Edhe ta mojnë distancën, sepse mujnë me mbish patojit. Ndështë ta mundet me kohë shumë ftoftë dhe sa ma ka lapla. Hajgore pak. Sa është të vështirë zgjedhja e ideve, me qenë se ma heret jeni 5 arkitekt në zyre, edhe më së tomë kush vetët aty së është fjallë palidhje, po ja besoni njëri tjetërit, shien? Po, sepse e kri... Si arkitekt e kryon një identitet tonin. Kur të projektojsh njerës të njerës që e për cilën arkitekturën, unë si të shë një projekt, një objekt, unë e di që është mrapa ti është
cili është arkitekt. Se Filoni. Emson, po, emson. Emson, kështu që edhe zyrja jonë frymon tash si një trup, sepse vetë e kemi kryu qushë në fillim. E kemi po që bulevardi në Nëna Terezë është një drejt kansh. Ato nuk kishka me bu tjetër, përveç se këto portalet që i shenin në mes. Mm-hmm. Ato që buen me led edhe jenë bukra. Mm-hmm. Ato, gjdo vjetë ndrojët dizajni, nëse e ke vu rejtë, gjdo vjetë ndrojët dizajni. Vjetë e keshim hyneshë në front, që simbolizon komunën e Prishtinës. Në këtë vit kemi shku me lule, se po dojna me qelë, me hek pandemin, me morilin, morilin, dhe me thonë, edhe yje. Kemi edhe yje, ku yjet simbolizojnë, i kemi në çdo bredh dhe në gjitha festat e fund vitit. Ngjyrat jemi vishë, ngjyra e ngrohtë ari, kemi, do më thonë, në këtë vit është gjëja ma elegant, është vetëm një ngjyrë, po ashtu edhe bredhin që do të vendosin, një bredh do të jetë në sheshin Zahir Pajziti, ku ka qenë gjithmonë, bredhi tjetër në sheshin Skënderbe, dhe bredhi i tretë do të jetë e komuna Prishtinës të sheshi Adem Jashari. E kemi mendu që me bu edhe një farë decentralizimi. Por pandemia na penalizoi. Sepse pse mos të ketë shtëpiza dhe një bradh tjetër në platon e kurizit. Pse mos të ketë edhe të fontana në Ulpion. Do me thonë duhet mu centralizu gjona, se gjithë shka pëndodhë në sheshin Zahir Pajaziti dhe në sheshin Skënderbej. Nëse vjen dikush me kërku leje, veshëm këto dy sheshe kërkohat. Do më thonë, është mendu nga drejtori Adrian Berisha, që kemi drejtorin për kulturë, unë edhe një grup tjetër i stafit tonë, që kemi mendu pëse mështë kemi edhe atje. Në kodrën e trimave kemi munges të hapsirës publike, por një ide e pa ta dhonë pëse mështë jetë në oborin e shkollës Zenel Hajdini. Është një hapsin gogja e madhe ku fëmit mojnë edukat fizike dhe ka një obor shumë të madhë, edhe atë mujmë me pas dhe një 2-3 shtëpiza, ku lagja kodra e trima mund të fokusohon atë. Edhe Ulpiana të mëzdele dhe bregu i djelë, kemi edhe platon dhe bregu në djelë të banesat e bardha, mundën edhe atë disa shtëpiza me qenë, por na penalizoj pandemia. Me shpresë që vitin tjetër do të mendohet për këto pjesë, po besoj që është mjaftë nevojshme për njerëzit që jetojnë aty, se jo të gjithë e kanë mundësin, ndërshta disa prej tëre, të vinë shesh, të festojnë, të shojnë zbukurimet, të lullëzojnë, një farëforme jo rasisht Dua Lipa, a tha e kemi në gjene tona të lullëzojnë. Neve veç pak na vinë mirë. Neve veç pak edhe. Edhe na lullëzojnë, a këtët që jena. Qka po më interesën tjetër, Mimoz, të pjesë e shtëpizave, të bizneset që dojnë me marë pjesë atë, qësh për shkon puna? Atër sot mbyllët, edhe si pashtë informatave në sportelet e komunës e Prishtinës, kanë thonë që është një numër rekord që asniherë nuk ka ndodhë në këto 8 vite me pas kërkesa shtë modhe. Mojë të thëmë, mirëja që është në komisionë. Qfar ngarkese është, një komisioni formuat prej kabinetit të kryetarit dhe drejturisë të kulturës, kanë më mundu me qenë ferë dhe korekte, dhe pse shumisa prej bizneseve i blocojnë kushtet, është diskutu që nështë ta mundën me qenë nështë edhe me shorte, kemi diskutu që tjetë dikush tjenë gjithë të knaqër, sepse gjithë mund syri shkonë. Ake po, sahar që nuk fitojmë, diçka thujnë, që me të njofë shumë e kanë bu. Krejt me të njofë shumë e kanë bu. Kë pjesë a shortit, po më pëlqenë shumë. Është diskutu, nuk di se si, se une nuk jam në këtë pjesë, përveç, të une kur kërë dizajnë një sanë, une që atë përfundoj, që shka përfundon me mu, shto që shumë herë edhe nuk shkaj edhe në përurime të objekteve kur buon, une vishë dëri që ato e gjoj, ato e manej vazhdojnë të... Mire tjetër kosh. Mire, vjen tjetër kosh, gjithë mund kemi mundu me qenë korrekt me njerë, se na e dim që bizneset janë dëmtu atër Komuna Prishtinës dhe në seancën e para dy dite, i kemi ndihmu prap gastronomt. Komuna Prishtinës ka po gogja shumë për gastronomin. I kemi liru edhe prej taksave për terasat cilat i kanë, që e kanë bu edhe një kafesh dytë jashtë. Si dërti palje. Kështu që Komuna Prishtinës për një me ju ka gjenë shumë në këtë pandemi, çdo qytetari me qaqë so kemi pasur mundësi. Pësaj përket festave tashtë në fund vetë, e kemi edhe pjesën e muzikës, po besaj edhe aty ka fillu organizimi për zgjedhja e bendeve, këngëtarve.
Drejtoria Kulturës, edhe pse ky buxhet i 50.000 euro nuk po dihet ku po shkon, sepse ju vetë dini me siguri ni dënsa. Duket pinin çdo ofertë apo se buxhetin e kemi shumë të kufizuar. Urej, çdo kryetor i arshëm që vjen që të arrit këtë buxhet, se neve na kanë zulmuar shumë. Ky buxhet duhet më rrit, për mendimin tim personal duhet më rrit, sepse nuk ju e dini ni këngëtar më e marr sa kushtan. Edhe ato shpeshherë, lejoni t'i falemderoj se shpeshherë kanë ardhur edhe pa asnjë cent që thojnë këngëtarët. E çdo më qëro, është një gjë shumë e mirë për këngëtarët e ri. Pse mos më promovu? Definitivisht. Mundon më promovu aty. Edhe unë si arkitekte e re, si studente, kom punu pa asnjë cent. Edhe unë si prezant u se kur ja kom njës nëjë se i pas në morë 50 euro. Ani 50 euro për kafe e në të. Shtu që nuk është najfër shumë e modhe. Edhe pse jo këngëtarë të ri mos mu promovu atë. Nuk mujnë vetë me organizu një koncert me posë gjithat njëri se u kom para 2 vite në sheshin. Harone. Kështu që është një mundësi shumë e mirë. Shtu që është të ju bëj ftesë në të jafrohën drejtorit Adrian, se është shumë e hapur për gjithë këngëtarët, artistë të rinë, për gjithësi, në të jafrohën ati edhe në të vinë gjithë natë ka me posë performansë, gjithë natë ka me posë si në 2019, para pandemisë, se këtë 2020 për heki krejtë. Kjo skepë mënjere. Kështu që për ilusë gjithë këngëtarë të ri, që të afrojnë e drejtorin e kulturës dhe të bashkëpunojnë me drejtorin Adrian dhe të përzgjedhin edhe repertuarin e tëne. Bina do t'jetë në sheshin Skënderbe, dhe më thonë, do t'a kemi një bina të. Folë zotit që numrat janë ra, edhe shpresojmë që numrat nuk kanë më rritë që me në dështu krejtë kjo organizim që e kemi bodë dheri më tani. Po shpresojmë e nami mozë dhe me zi po presim me shku në shesh edhe me festu paka shumë në atë ndryqim, në atë ambient aqë të bukur që të organizohet. Falim dirë shumë e njerë për kuhën e për këtë energji që e solës e në stotit. Falim dirë të dhe juve për gjësja. Unë barë. Mishë të dashë e dhe koha për sërën e parë, për sot, ta ndjekim së bashku, pas taj do të thujemi prapë këtu në studio. Hej, oj Kolter, në lea qikën, në lea qikën, thuj vesh në minut për ti. Shkoja e qika? A shkoja arkitekt, ja? Po, mimoza. Po, bre, thasht ja dhove, ti thamë, që ti në sheshtë, du, se jënë metë, në bakshesht, ja. Që, ani se jashtë që anë tani, ta, ja? Po, më nuhë, në anë të komuna. E anë të, tha, për me zbukuru shërën, sjef, tha, qytetit, tha, porë, dhe se s'kem me qef, na. Me po një lajmë pozitiv, s'kem që. Thashti allo se hekin edhe këta mi thonë që ti që t'u ka shesh. Zbukuraje, e mra murin e kini ndreqesh? Mra muri, gjithaj mirë o Kolter, gjithaj mirë. Pa drita. Po vëllohi, një reze dilit, një rovizlën. Hitë se ki problem, po e kina, katunet i ki mirë e Kolter për shesherin, e kina degradu se katunet ki ti kina mirë. Po pa, po jetën diko shkatune bre që kjo... Shkjo, qëto problemi? Po, vallohi, Kolter, që me thonën, karohë, për një që në shpijin a kondën, qatë ma hollën tënë, mas luftet, ta shimë me të vesh një 2-13 cupa. Edhe me thonë, drejton pja therën të rritë, s'pen rënaj, a pekshyr, a minhen, a mra mërë, po thotë, minhen, bese, vallohi, ta shumë. Ma, jo, më kjo. Më kjo, ma, jo. E, që mire tho, tybe, ma minhen nuk buhet. Bile përshkoj që atje, a me dhe s'kan faj edhe trit, se më paskan me t'lulla ndur. Po veç Prishtina o bodetit, a fjarë, krejt në Prishtin po vina. Po jo, Kolter që kena një, që të fushatat e fundit, një dit kell hami jam e nejt, dull për dere, thash dhe një dit për dere, se ki me dal për dretore, vrrrr, me kolla të dhe. Me fjëtëru janë, kanë me nëjbo pistat në ajerë, Koltëre, kanë me nëjbo kejtë komunikacionin. Qa kena njën që të fushot, në kishme mënësia shumë të loja, Koltër, po që ta është shumë mirë që po kryhën. Koltër, jena bo milet, dyherë në vjetë bez zhjelje, Koltër, dyherë në vjetë. Ja, komunalit jenë zbuta, fjarë. Po, ja, komunalit jenë mirë janë. Mirë janë që ta është 4 vjetë, po thëmë, na hekë në gollin. Që shkun 4 vjetë. Se valohi, patë në 3 port zhjelje, kënë mëna vitit. 4 muj mingu që po premdojnë, jem e dollë me votu, shkoj viti. U krytë që, tash mave që në ka me të me prit vitin e ri me festu. Me festu, ma me festu që po shko viti, a që po shkojnë zgjellje, veç që të spedije, se këta po menojnë që mirë ka nërve, të vëlloj po plejnë alë, ullë Kolter, ka të qetë shabë dhe politikë, mësë me mujtë njëre një program argetus, jasë që të me qita ne i ka ata që po më lillën artistat, po do të mja njës me kojtë në zonë. Big Brother, a jetë e këshyrë ta fjarë Big Brother. Pekshyrë ljuda si, pekshyrë pjanisi me kohë. Se pre? Së më mëjtë prekshme, të lëndume,
të lëndu me të vrame. Po ta fjarë është normal se 24 orë jënë kamera dhe njëri pa dolë pak prej vetës, nuk jena krejtë perfekt, do të mi kuptu dhe ata artista. Pa i s'pa divallove artistin si ta shë 24 sa, qa me këshyrë ta një më. Që ta maj kallë dhe kësa unë e këna dosë, se këna ditë kur shka po bënë. A ku është? A ku është, a që shpër nëna këna menuqëja, ta shë të shesh artistin, po anë e koltër këto jënë kësi show, që shme thonën, pak, pak, s'pa dhe i valohi. E përputhën, a e të e këqyta? Se do jo, stok for la, ja. Stok for la? Ja, kësi sene, jo, nuk i këshyre, nuk po kam qef koltër që po ndodhin, edhe tani po tutna, po na këthejhet nëryshe. Nëryshe për tutna për në këthejet, së ta një filoni me nëna që kejtë femnat jënë, adën qashtoje, qasju qashtoje, ta një për thëmë, spedia jena gati kolder për të sene, se na qatë shuhën televizor, kim që na me bu, adë, e që ajo pak e se kuptojmë që dojën realiti shuhë, dojën me skenario, me që ajo. Krejtë për gadit një ata, ja, po dhe televizionit ofrojnë publiku që ka dojnë. Po, normal. Jo, rasësht janë... Jo, normal. Koltër të mi pojë, unë e shë leutrimi ato kongët, kur t'i këshyrë ato kongët matë mira, i kime pak shikime, nuk i shumë shikime ato të pojë. A, e këto tjera? Ne zmija i ka, e ke punë, ne zmija pagaru, është farë këllose, jo, kitë bota, një aty i ka shumë pak shikime, kur të shifë këto, uhu, një kongëtarë, sa ka dollë, dje, i ka 13 milion i shinqun, Londër, festejshin, Dua Lipa i kishë bu, e, 3 milion vijuf, sa di, qka për një ditë. Thash, jo, këta tonë për një orë, thash, 3 milion të fshinë, thash, shku ka këzu këtë Londoni, thë... E, po, Dua Lipën. E, be, koltër, apo farë fjallimi, patë. Fjallim të ybe me morën. Moti nuk jo mi ma krenore që jëmë Kosovore, sincerisht, po të thonë. Do të me di që aty shko zoni, se na lëbojme, shkojmë në përkshila, mënohëm me politikë, po, kur full Dua Lipa, kur full një njëri global, një artiste, me plët kuptimin e fjallës. So, asë një kësa i ka ajo, kër të shohin aty, qa po përmenë Kosovë, që kjo është kje që po thoi me lëbue, me lëbue, me lëbue, që kje është. Edhe si ta fjarë kështë mujtë me lëbu, vëlla për neve, s'kemë ndërkomtarë. Ka ku mujtë këmbërtit protesta Kosova Republikë, Kosova Republikë, si umë nina, është e tajtë e rani dytë, po qa ju konë lëbë e jam Kolter, qa që ku mujtë, që qërë këta tritë ju ka pio njëhet zonin këtë botë. Para më do të afjarojnë 90, shëmë edhe mumë ka rohise me him protesta, e dëndi, 99, 9 vjetë. E di shë zëtë e ka posë fmit vëgëll gjithë mund protesta. I shkelë shëmë gjinohi zëtë, se kur në mërthejshën, kur në mërthejshën. Po në si fmi nuk desha që atë ndodhë, veç delë shëmë do ke interesa njerë që delë shën edhe jënë konë një minut heshtje për dëshmorë, diqka dhe kur kanë për tit me të madhe lavdi, tërë në shpe me hita, të ndodhe të qka, se kuptoj shasë që atë të ndodhe. Edhe u konë me sahota në mojsh, mene, me buk nërsepla e protesta, gratë që e kanë pasbuat protestin, e ne këna pasbuat e mërëm në sahat të madhe, të dollëm sheshe, të bënëm zhurëm atëse. Qashtu u dosh me protestu, po, që ata po thëmë kanë erëm dukët, pi qëtërë të këja dhe arkiva e dhe misioni dhe sene, kanë erë për malëngjena, po thëmë që be që këna bu për këtë liri jej. Që që këna bu e edhe spjadin me vlerën, me gëzu kanë erë shojqojnë se vallohi, na du të mi u kalëzu brez aftëri, na e kemi një përgjëtësi shumë të mollë e këllëtër. Gjenerata ju në e juja e se këta të rritë, vëdën këta nuk bën edhe mi o thonë harën e krejtë, po edhe nuk bën mi o thonë konstant momen mena. Po du të me ditë, du të mi u kalëzu pak historia, që kjo historia, ju vazhdo një tutje mërthën e Evropë. Sot ko ke i gatë shumë për mu bo president, po me... Kom ne, po ne me deputet. Por e në deputet. Ha, që kjo i mujmë ka shku ketë me kandidat. Vjarë, a ka ndiku diçka rritja e qmime në familjen tone? Ja, Lyda, pa, Lyda, që tash kur po dalim në market, ja po duhet me marrë shkallën me veti. Pse? Se qmimet e nalta. Mi thonë, hëp, Lyda, ja po duhet me jabu kështu. Lyda, hëp, Lyda, hajdu, pa, hëp, më rije që ato atje nalë. Ja, që shtë po thoi, që shtë po thoi, zëve numra si këm ditë kërë. Veq e di, ja ku marrë që Lydës, mere rogën, i ka pru 17 kese. 17 kese? Mere rogën, 3 kese. Ta është 3 kese? 3 kese, thash ku pi qënë e shoja jam, thash t'i porët, a e ke bu edhe nej, a e kje nej burë me majt, a e ngusë, a tha, ta, hajde me mu, kur dalëmi. Tha, për di sa, 2-8, që kja, thash, ja, s'pe di. Tha, një dit t'a t'i punan për qëta, thash, a, thash, ku ka bu lesë. Veç një dit. Ma kesë bëtë, pa kolë tërkje është pak edhe globale, pa kjo puna naftës e benzinës. Normal. Ajde, dalim të pina një kafe që atje edhe folja. Po, mas edhe ka mërë monacion. Mas i ka mërë monacion edhe pak qojna hollet, dirte. Po, valohi, mës të kojna si vjetë për malë shumë se. Ne të shko që kjo Covidi. Po.
Emis të dashur, kështu i erdhi fundi edhe emisionit 2 ditë. Për ditën e sotme nesër nuk do të kemi në emision, me qenë se do të dalim të votojmë për kandidatët të cilët kanë qenë në balotosh. Tash më juftoj gjithve të dilni të votoni, ta zgjidhni ato për cilin mendoni që është më i miri për këtë post. Shihemi na javën tjetër. Deri atëherë, mirëmbëjtje.